Përshëndetje të nderuar televizionistë, këto janë lajmet orës 16 këtu në Klan Plus. Ju njohim fillimisht me titujt kryesor. Greqia dhe Italia nënshkruan sot marrëveshjen për ndarjen e re të kufirit detar pas 43 vjet bisedimesh. Ministri i Jashtëm greke cilësoi këtë si ditë historike. Marrëveshja me Italinë mund të shërbejë si precedent edhe për vendosjen e kufirit detar mes Greqisë dhe Shqipërisë. Banorët e Manzës në Durrës vazhdojnë të jetojnë në smogun toksik të mbetjeve që digjen në natyrë. Tonelata me mbeturina të qytetit të Durrësit u shkarkuan pranë qytetës nga bashkia. Njerëzit janë ende në protest për të mos lejuar depozitimin e mbetjeve në zonën e tyre. E ndërsa gjithë menduan se lam pas virusin, ai ka treguar se është ende problemi pak ka përcyer. Sot u njoftua numri më i madh i të prekurve që nga fillimi i epidemisë. 36 të infektuar u identifikuan në 24 orët e fundit dhe mjekët ja faturojnë këtë rezultat neglizhimit të masave gjatë ditëve të fundit. Shia e hidhur e marrëveshjes për reformën zgjedhore që u arrit nën presion dhe në rezidencën e ambasadores amerikane ka bërë që Edi Rama të premtojë se në të ardhmen me opozitën do të flasë shqip dhe do të negociojë qoftë edhe në teqenë e Babamondit dhe jo më në ambasadat e huaja. Nuk është më Messi dhe Ronaldo që diskutojnë pjedestalin e futbollit evropian dhe botror. Koha e dyjeve që sunduan për 2 dekada në fushën e blerët po perëndon dhe në sken po ngjiten yjet e rinj. Britaniku 20 vjeçar Sancho ka bërë 141 ndeshje dhe ka shënuar 55 gola. Njeriu Homo sapiens ka jetuar në Ballkan më herët nga sa mendoi deri tani në të gjithë kontinentin tonë. Një shpellë në Bullgari janë gjetur gjurmë të jetës së lashtë që tregojnë se gadishull ynë ka qenë i banuar që para 46.000 vjetësh nga Homo sapiensi para se të pushtonte kontinentin. Dhe tani do t'ju njohim më gjërësisht, Greqia dhe Italia nënshkruan sot marrëveshjen për ndarjen e re të kufirit detar pas 43 vjet të bisedimesh. Ministri i Jashtëm greke cilësoi këtë si ditë historike dhe marrëveshja me Italinë mund të shërbejë si precedent edhe për vendosjen e kufirit detar mes Greqisë dhe Shqipërisë. Pas 43 vitesh bisedime, Greqia dhe Italia nënshkruan sot në Athinë marrëveshjen që shënon kufirin detar mes tyre në detin jon, duke ndarë dhe zonat ekskluzive ekonomike, ku besohet se ka naftë dhe gaz. Pas nënshkrimit të marrëveshjes me homologun e tij italian Luigi Di Maio, ministri i Jashtëm grek Niko Dendias deklaroi se kjo marrëveshje hap rrugën Greqisë dhe Italisë që të japin licenca për eksplorimin dhe shfrytëzimin e burimeve hidrokarbure në detin jon. Sipas mediave botërore, kjo marrëveshje gjithashtu hap rrugën që Greqia të arrijë një marrëveshje të ngjashme me Shqipërinë fqinje. Në fakt bëhet fjalë ashtu si në marrëveshjen bushati Niko Kocias për zgjerim të kufirit detar grek me 12 milje nga bregu në detin jon. Delimitimi i zonave detare me të gjithë fqinjët tanë në kontekstin e ligjit ndërkombëtar është një objektiv i qëndrueshëm dhe një zhvillim i rëndësishëm historik për Greqinë. Ky delimitim i zonave detare është realizuar me këtë marrëveshje të vlefshme, jo si ato të pavlefshme të nënshkruara nga Turqia dhe qeveria libaneze e Fayez al-Sarraj dhe me harta të paraqitura në mënyrë të njëanshme në Kombet e Bashkuara. Pala italiane ka qenë kundër një marrëveshje mes Greqisë dhe Shqipërisë pa praninë e saj në tryezën e bisedimeve, pasi zhondarje e kufive detar mes Greqisë dhe Shqipërisë prekte zonën ekskluzive ekonomike italiane. Ka qenë pikërisht presioni i Romës, e cila nxiti bllokimin e marrëveshjes mes Bashës dhe Bakojanis, e cila i dhuronte Greqisë 240 km2 det në veri të ishullit të Korfuzit, por prekte rënd pikërisht zonën ekskluzive ekonomike të Italisë. Banorët e Manzës në Durrës vazhdojnë të jetojnë në smogun toksik të mbetjeve që digjen në natyrë. Tonelata me mbeturina të qytetit të Durrësit u shkarkuan pranë qytetës nga bashkia. Njerëzit janë ende në protest për të mos lejuar depozitimin e mbetjeve në zonën e tyre. Katastrofë mjedisore në njësinë administrative të Manzës pas depozitimit të mbetjeve urbane të qytetit të Durrësit. Vend grumbullimi është vetëm 500 metra larg qendrës së Manzës, ndërkohë që shumë pranë ka edhe vjetra banesa. Fal ndërhyrjes së banorëve të zonës dhe protestave të vazhdueshme, kamionët që sjellin mbetjet në këtë vend grumbullim janë stopuar.
Mësuesi i letërsisë Enver Farruku, i dalë në pension prej disa vitesh, ka qenë personi që ka ndërgjegjësuar qytetarët për këtë katastrofë dhe ka nisur protestat dhe takime me pushtetin vendor dhe atë qendror. Sipas tij, po veprohet pas një dokument dhe pas një leje. 76 vjeçari tregon se protesta e qytetarëve ka sjellë një far pengimi, por asnjëherë nuk i dihet. E fitu ditën, natën e kemi të pasigurt. Se këto veprojnë natën. Pile gjatë netët që unë kam bërë shërbimin këtu në emër të popullit, jam përplas me forcët e rendit, forcët e bashkisë. Akoma vazhdon djegja. Përderisa vazhdon djegja, ne nuk do të ndalemi. Qendresës së mësuesit të tyre janë bashkuar edhe ish nxënësit e tij, të cilët thonë se nuk do të ndalin protestat derisa të jepet një zgjidhje përfundimtare. Ndërkohë që kërkojnë që të shkojnë para drejtësisë ata që u kanë vënë flakën veturinave dhe kanë shkaktuar këtë ndotje të rëndë mjedisore. Tymrat e mbetjeve janë element toksik dhe kancerogjen. Përveç grumbullimit është katastrofë natyrore djegja. Ne kemi rasti që kemi çuar fëmijë në spital me simptoma të asfiksisë, e kemi me vërtetim ligjor nga mjeku që i ka ardhur nga kjo gjë. Faktet flasin vetë, ne s'kemi shteme. Ne do qëndrojmë deri në fund sa gjë, do bllokojmë rrugët, do bëjmë gjithçka është e mundur për ta ndaluar këtë gjë. Jemi çu si banor të këtij vendi, sepse kemi njerëz të smurë në shtëpi. Edhe ndotja madhe që po ndodh këtu nuk është as pak e mirë. Era e rëndë ku tërbon në të gjithë zonën, fatkeqësisht Manza është kthyer në vatrën e re të plagëve tona të vjetra, në një bombë mjedisore e cila do një studim nga ekspertët e fushës dhe marrjen e masave të menjëhershme. Djegja e mbeturinave apo mbulimi me dhe nuk përbën asnjë zgjidhje. Ky vend grumbullim prej vitesh shërben vetëm për mbledhjen e mbetjeve të kësaj njësie, por nuk plotëson asnjë lloj standardi minimal për depozitim të mbetjeve në të. Ndërkohë që tonelatat e mbetjeve të qytetit të Durrësit e kanë rënduar shumë herë më shumë këtë situatë. Ndërsa të gjithë menduan se lam pas historinë e koronavirusit dhe ju rikthyem normalitetit, COVID-19 ka treguar se është ende një problemi pak ka përcyer. Sot është njoftuar numri më i madh i të prekurve që nga fillimi i epidemisë. 36 të infektuar u identifikuar në 24 orët e fundit dhe mjekët ja faturojnë këtë rezultat të neglizhimit të masave gjatë ditëve të fundit. Rekord infektimesh me COVID-19. Kur është kryer numri më i lartë i testimeve, është regjistruar edhe shifra më e lartë të prekurve të rinj që nga nisja e epidemisë në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë raportoi sot 36 raste të reja të shpërndara në disa qytete. 27 raste në Tiranë, 4 raste në Shkodër, 2 raste në Kamës, 1 rast në Durrës, 1 në Lushnjë dhe 1 në Lezhë. Është rritur ndjeshëm numri të shtruarve në spitalin infektiv. 41 raste dhe prej të cilëve 6 janë në terapi intensive dhe 2 të intubuar. Të gjitha këto tregojnë që COVID-19 nuk është lehtësuar, nuk është një sëmundje e cila kalon lehtësisht. Një pjesë e mirë e rasteve të cilat janë identifikuar kanë shenja klinike dhe një pjesë të tyre, siç e shikoni, kanë pasur nevojë edhe për shtrim në spital. Sipas autoriteteve shëndetësore, përkeqësimi i situatës ka ardhur kryesisht nga grumbullimi dhe nga mosrespektimi i protokolleve në punë. Të gjitha këto raste janë shfaqje e mosrespektimit të shumë rregullave, e them edhe një herë, të distancimit fizik apo të përgjegjshmërisë personale apo dhe kolektive në lidhje me punëdhënësit apo punëmarrësit. 15 persona janë shtuar listës së të shëruarve, ndërsa numri i qytetarëve aktiv me virusin është mbi 300. Gjithçka ka qenë e mirë organizuar në atentatin ndaj Ardian Çapjes në Elbasan. Makina e vjedhur, targa të falsifikuara, pushk me dylbi dhe silenciator dhe një vend qitje nga ku objektivi mund të shikohej. Policia ka në dorë shumë mjete, por pak prova dhe po kontrollon të gjitha kamerat e sigurisë në zonë për të identifikuar snajperin. Rreth 20 persona janë shoqëruar në policisit të dyshuar apo që mund të kenë dieni në lidhje me atentatin që u bë një ditë më parë Ardian Çapjes në Elbasan. Grupi hetimor ka sekuestruar edhe kamerat e sigurisë në zonë për të parë veprimet që janë bërë dje apo në ditët e mëparshme, pasi besohet se autorët kanë vëzhguar lëvizjet e Çapjes prej kohësh, po ashtu po kqyret edhe automjeti që u gjet gjysmë i djegur pas ngjarjes dhe që besohet se u përdor për atentatin. Brenda tij u gjet edhe snajperi i dëmtuar që u përdor nga autorët, si dhe silenciatori i çmontuar. Nga hetimet rezultoi se automjeti kishte targa që ishin vjedhur një vit më parë në Krujë.
ndërsa dyshohet se edhe vetmjeti ishte futur kontraband në vendin tonë. Ardian Çapja u qellua para ditën e djeshme në oborrin e banesës së tij, duke marrë një plumb në shpatull. Ai u transportua menjëherë për në spitalin e traumës ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ky ishte atentati i tretë që u bë Ardian Çapjas, i cili u ka shpëtuar edhe 2 tentativave të tjera për ta vrarë. Në ronjet Ragip Hajdini, njohur ndryshe edhe si Daja nga Kosova, i cili u arrestuar prillin e vitit të kaluar për grabitjen e miliona eurove në aeroportin e Rinasit. 50 vjeçari nga Peja ishte i shtruar prej ditësh në spitalin e traumës, pasi vuante nga një sëmundje rënd. Emri i tij u përmend nga Alkond Bengasi, bashkëpunëtor i drejtësisë në lidhje me grabitjen e Rinas. Ai kishte parë Ragipin në shoqërinë e Aleksandr Muratajt, vëllai Admir Murataj, që mbeti i vrarë gjatë grabitjes dhe që dyshohej se ishte koka e grupit. Por vetë Ragip Hajdini i ka mohuar akuzat dhe është shprehur se ditën kur ndodhi ngjarja ishte në një lokal në Durrës. Me sa duket, lidhja me familjen Murataj ka vjuar deri në ditët e fundit, pasi në spitalin ku ndodhej i shtruar Hajdini është parë Sen Murataj, vëllai tjetër i Admir Murataj. Ndjekim edhe një blok me lajme nga aktualiteti. Një operacion i përbashkët Shqipëri-Itali çoi në çmontimin e një organizate kriminale ku arrestuan dhe burgosën 5 anëtarë të saj, ndërsa një person është shpallur në kërkim. Pjesë e kësaj celule janë edhe disa shqiptarë. Ato në bashkëpunim importonin drogë nga Olanda, të cilën e shpërndanin nëpër disa vende të Europës. Hetimi filloi pas një operacioni të kryer më parë, gjatë të cilit u arrestuan 9 persona për trafik ndërkombëtar droge. Stasia e drogës që qarkullonte ishte shumë e madhe, ndërsa në një periudhë shumë të shkurtër ata kanë tregtuar 10 kilogram kokainë, e cila kapte vlerën 30 deri në 35.000 euro. Ditën e sotme, një 38 vjeçar i shpallur në kërkim për trafik të drograve të forta është vënë në prangat e policisë. Nadir Lutaj është arrestuar në rrugën Todi Shkurti në Tiranë. Gjykata e krimeve të rënda e kishte dënuar atë me 8 vite burg për veprën e kryer. Në vitin 2013 në portin e Vlorës, brenda makinës së tij janë gjetur 4.5 kg heroin e ndarë në 8 pako. Nga aksioni i policisë u arrestua drejtuesi i mjetit që nuk ishte Lutaj, por makina ishte në pronësi të tij. 2 automjete janë përfshirë në një aksident të rënd ditën e sotme, ku përpasoi mbeti i plagosur rënd një person. Ngjarja ka ndodhur në aksin nacional Korç Pogrades në afërsi të fshatit Bulgarec. Në aksident është përfshirë një makinë që ka përfunduar jashtë rrugës dhe është përplasur me një pemë. I plagosuri është drejtuesi i makinës së postës, Kristi Pluska, i cili është transportuar drejt Tiranës në gjendje të rëndë shëndetësore. Policia shkoi në vendin e ngjarjes për zbardhjen e plotë të shkaqeve të aksidentit. Shia e hidhur e marrëveshjes për reformën zgjedhore që u arrit në presion dhe në rezidencën e ambasadores amerikane ka bërë që Edi Rama të premtoj se në të ardhmen me opozitën do të flasë shqip dhe do të negocioj qoftë edhe në teqen e Babamondit dhe jo më në ambasadat e huaja. U desh një ftesë nga Taulant Balla si kreu i Komisionit të Integrimit që Ilir Meta dhe Edi Rama të ritakohen bryl më bryl, duke lënë sot më njanë sulmet në distancë. Gjatë pandemisë së koronavirusit, Rama adresoi komplimenta për Metën, madje deklaroi se presidenti meritonte respekt. Më pas vjoi një luftë e ftohtë me kthime ligjesh të mazhorancës në parlament nga presidenti, një luftë që kishte në epiqendër edhe gjykatën kushtetuese edhe Ardian Dvoranin. Kjo telenovel papritmas u shfaq sot me skena buzëqeshjesh dhe thirrje për bashkëpunim. Madje kryeministri ftoi rivalin e tij Basha që të mos takohen më në ambasada, por me ndërmjetësinë e presidentit dhe një sër personazhesh të tjerë si Babamondi. Nuk është sekret që në presidentin e Republikës ne kemi çështje të hapura, por patjetër që mund të takoheshim dhe mund takohemi tek presidenti i Republikës, mund takohemi tek kryetari i kuvendit, mund takohemi tek kryemiftiu i Tiranës, mund takohemi tek Babamondi, mund takohemi tek kreu i komunitetit katolik, mund shkojmë edhe te protestantët për të gjetur një fushë ku nga pikpamja religjioze nuk ka anësi, por ne nuk mundet më të bëjmë dialog dhe të bëjmë marrëveshje nëpër ambasada. Vetëm një proces i besueshëm. Vullneti politik vihet në shërbim të vendit të interesave madhore, do të mund të parandalojë krizat
e një pasnjëshme toksike. Dy protagonistët u shfaqen entuziastë dhe pas mbledhjes. I kënaqur nga kjo mbledhje, kryeministër? Jashtëzakonisht i kënaqur, gjithçka në rregull. Ishim për çështjet e integrimit evropian, edhe ju dini që për këtë çështje unë kam qenë jam e do të mbetem gjithmonë i disponueshëm për të përgjigjur çdo ftese, si ftesa e sotme. Në Bruksel nuk u diskutua dje siç ishte parashikuar kuadri negociator për nisjen e bisedimeve me Shqipërinë dhe Maqedonin e Veriut. Në Tiranë, palët politike nxituan të firmosin marrëveshjen për reformën zgjedhore për të kapur kështu ditën e hënë si afat, por komisioneri për zgjerimin deklaroi se nuk ka ende një datë se kur bisedimet do të nisin zyrtarisht. Pavarësisht entuziazmit në Shqipëri, nga firmosja marrëveshjes për reformën e re zgjedhore, në Bruksel ka patur një shtyrje të deklarimit të kuadrit negociator nga komisioneri për zgjerimin Oliver Varheli. Palët politike në Tiranë nxituan të firmosin në pritje të së hënës, por Komisioni Evropian ka shtyrë gjithçka. Me sa duket, duke pritur që marrëveshja për reformën zgjedhore të përkthehet nga anglishtja dhe të miratohet në parlament. Vetë komisioneri Varheli, i pyetur nga revista serbe Kord, sa ai nuk ka për të publikuar ndonjë datë specifike se kur Shqipërisë do t'i hapin zyrtarisht negociatat, ndërsa shpresat janë tek Gjermania që kurrizon presidencën evropiane deri në fund të këtij viti. Hapja zyrtare e negociatave me Tiranën e Shkupin do të varet nga data e konferencës së parë ndërqeveritare, e cila do të mblidhet pas miratimit të kornizave të bisedimeve nga Këshilli Evropian. Në këtë fazë nuk ka ende një datë specifike. Ajo që mund të them me siguri është se Komisioni do t'i dërgojë kornizat negociatore shteteve anëtare brenda muajit qershor. Pasi Komisioni Evropian të publikoj versionin e kornizës së negociatave, 27 shtetet anëtare duhet të shpallin pozicionet e tyre kombëtare dhe të arrijnë një konsensus, ndonse për Shqipërinë 15 kushtet janë të qarta. Ministri Gjerman i çështjeve evropiane Michael Roth tha se shpresonte se konferenca ndërqeveritare në gjysmën e dytë të këtij viti do të shënonte fillimin zyrtar të bisedimeve të anëtarësimit në Bashkimin Evropian me hapjen e kapitullit të parë. Ne duhet ta bëjmë perspektivën evropiane më të dukshme për Ballkanin Perëndimor. Bashkimi Evropian deri tani ka dhënë 3.3 miliardë euro për të trajtuar krizën shëndetësore dhe pasojat e saj socioekonomike. Rusia, Kina dhe Turqia po luftojnë për ndikim në këtë rajon. Për BE nuk bëhet fjalë vetëm për interesa jetike të sigurisë, por edhe për besueshmërinë e saj në Ballkanin Perëndimor. Në rastin e Shqipërisë, Gjermania pret zbatimin konstruktiv të masave që përmban marrëveshja për reformën zgjedhore, për funksionimin e gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë. Këto janë edhe dy kushtet kryesore të vendosura nga Bundestagu, që duhen përmbushur përpara konferencës së parë të anëtarësimit. Të djathtët e Evropian, grupimi ku bën pjesë edhe Partia Demokratike e drejtuar nga Lulzim Basha, përmes një deklarate kanë kërkuar që Shqipëria të zhvillojë zgjedhje të njëkohshme parlamentare dhe lokale me kodin e ri zgjedhor. Në fakt, implementimi praktik i kodit të ri elektoral është kusht për hapjen zyrtare të negociatave edhe nga Bundestagu pas kumgulljes së Krishtian-Demokratëve të Angela Merkel. Sipas tekstit të lexuar nga eurodeputati Mikael Gahler, koordinator i grupit të PPS për çështjet e zgjerimit, zgjedhjet e njëkohshme për deputetët dhe kryebashkiakët e rinj në respekt të kodit zgjedhor dhe të dakordsuar mes palëve duhet të jenë të lira dhe të ndershme në përputhje me standardet e BE-s dhe OSBE-s. Të djathtët evropian u bën thirrje autoriteteve që të punojnë për përmbushjen e 15 kushteve në mënyrë që të çelen negociatat. Prokuria e përgjithshme e shtetit i ka kthyer përgjigje Partisë Demokratike në lidhje me kryetarin e Bashkisë së Matit Agron Malaj. Sipas organit të akuzës, Malaj është i dënuar me 10 vite burg, ndërsa pritet vendimi i KQZ-s se çfarë do të vendosë për mandatin e tij. Një tjetër kryebashkiak socialist rrezikon të humbas mandatin. Seksioni i dekriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme ka mbyllur hetimet për kryetarin e Bashkisë së Matit Agron Malaj dhe ka rezultuar se ai ka qenë i dënuar për armbajtje pa leje. Siç thot organi qendror i akuzës në këtë dokument, tokat e zeza e kanë marrë vendimin për të në 1 prill 1999. Pavarësisht se Malaj e ka deklaruar dënimin në formularin e dekriminalizimit, kjo nuk e pengoi atë që të kandidonte për kryebashkiak. Lidhur me këtë akuzë, Partia Demokratike kërkoi në janar të këtij viti që Agron Malaj të largohej nga posti kryetarit të bashkisë, pasi sipas saj preket nga ligji i dekriminalizimit. PD kërkoi edhe sot largimin e Malajt. Pritet që në ditët në vijim Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të shqyrtojë dokumentin e organit të akuzës dhe të vendosë nëse ka palishmëri për këtë rast.
Agron Malaj është kryebashkiaku i 5 socialist që është denoncuar nga Partia Demokratike. Valdrim Pjetri i Shkodrës nuk e mori detyrën. Agim Kajmakut ju hoq mandati nga KQZ-ja dhe është në kërkim. Partia Demokratike ka denoncuar gjithashtu edhe Mark Babanin e Vau të Dejes dhe kryetarin e Bashkisë së Mallakastës Qerim Ismailaj, pasi sipas saj preken nga ligji i dekriminalizimit. Bizneset kërkojnë mbështetje për prodhimet shqiptare. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë thotë se është koha për një strategji bazuar në potencialet që ka vendi. Duke nisur nga nesër për 4 ditë, organizohet panajeri për rimëkëmbjen e biznesit pas Covid-19 në sheshin Skënderbej. Dhoma e tregtisë dhe industrisë i bën thirrje qeverisë të hartojë një strategji të qartë për rolin e prodhuesit shqiptar bazuar në potencialet që ka vendi si një hap i dur për rimëkëmbjen ekonomike. Pra ne duhet të shohim se kush janë potencialet reale për të performuar dhe avantazhet krahasuese të prodhimeve shqiptare në mënyrë që të fokusohemi tek statusi i prodhuesit shqiptar dhe të hartojmë një strategji për të suportuar prodhimin dhe eksportin shqiptar. Lidhur me lehtësitë fiskale që ka lajmëruar qeveria në sajt të planit kombëtar ekonomik ku përfshihet zërimi i tatim fitimit për të gjithë biznesin e vogël me xhiro deri në 14 milion lek në vit, ia ka thënë se është hap i mirëpritur. Normalisht që do ketë efekte pozitive, sepse një sipërmarrje deri në 14 milion lek nëse lirohet nga TVSH-ja dhe tatim fitimi është një përfitim i drejt për drejt. Me hapjen e aktiviteteve, dhoma e tregtisë organizon një panajër nga data 10 deri në 14 qershor në sheshin Skënderbej, ku pritet të marrin pjesë mbi 50 sipërmarrje nga sektorë të ndryshëm. Sipërmarrja ka besim që shumë shpejt ekonomia dhe normaliteti do i kthehen vendit tonë. Ligjvënësit demokrat amerikan qëndruan të ulur në gjunjë për 8 minuta e 46 sekonda në nderim të George Floyd. Ata propozuan gjithashtu që të rishikohet ligji për policinë në të gjitha shtetet amerikane për të parandaluar aktet e dhunës që kanë shërbyer shpesh për të ndezur protesta në të gjithë vendin. Për të nderuar afroamerikanin George Floyd, që humbi jetën në Minnesota, demokratët e dhomës së përfaqësuesve kanë bërë një gjest mjaft të veçantë. Janë ulur në gjunjë për të. Për 8 minuta e 46 sekonda, ata mbajtën heshtje në një nga sallat e Kongresit dhe lexuan emrin e George Floyd dhe personave të tjerë të vrarë. Kryetaria e dhomës së përfaqësuesve, Nancy Pelosi, është shprehur se do të respektohet çdo vendim i popullit për të dënuar të gjitha aktet e dhunës nga forcat e policisë. Demokratët e Kongresit propozojnë një rishikim të departamenteve të policisë në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si një përgjigje ndaj vrasjeve që po ndodhin brenda komunitetit afroamerikan. Dokumenti i quajtur Drejtësia mbi veprimet e policisë gjatë patrullimit, ligjvënësit kërkojnë krijimin e një baze të dhënash në lidhje me incidentet ku policia ka përdorur forcë dhe dhunë, si dhe ndalimin e kapjes nga fyti të njerëzve me ngjyrë. Në bazë të këtij propozimi, në këtë mënyrë do të rishikohet sjellja e policisë federale dhe nëse mbi njerëzit ushtrohet dhunë, atëherë oficerët do të duhet të ndiqen penalisht, pasi kanë shkelur në këtë mënyrë të drejtat e njerëzve. Ndërkaq, ish polici Minneapolisit, i akuzuar për vrasjen e Floyd, është paraqitur për herë të parë në gjykatë, ku lirimi me kusht ishte $1.25 milion. Derek Chauvin po përballet me akuza për vrasje të shkallës së dytë dhe vrasje pa paramendim. 3 oficerë të tjerë të arrestuar akuzohen për ndihmë dhe nxitje për vrasje. Aktualisht Chauvin po mbahet në burgun shtetëror të Minnesotës, Oak Park Heights. Paraqitja e tij e ardhshme në gjykatë është caktuar në datën 29 qershor. Vdekja e Floyd në maj çoi në protesta globale dhe ngriti të gjithë duke bërë thirrje për reformë policore, më shumë drejtësi dhe liri. Njerëzit në 2 Koret nuk mund të flasin më as në telefon. Veriu ka mbyllur linja dhe ka vendosur të ndërpresë çdo lloj komunikimi me jugun. Motra e diktatorit Kim Jong-un akuzoi Seulin se edhe flet palosje me thirrje kundër regjimit në veri. Korea e Veriut ka ndërprerë të gjitha linjat telefonike me Korenë e Jugut. Gjatë javëve të fundit të dyja vendet janë përplasur me njëri tjetrin, duke kërcënuar hapur se do të mbyllin edhe zyra ndërlidhëse dhe projekte të tjera. Telefonatat e përditshme, të cilat bëheshin më parë në një zyrë ndërlidhëse të vendosur në qytetin kufitar të Koresë së Veriut, Kaesong, do të pushojnë duke filluar nga kjo e martë. Korea e Veriut dhe ajo e Jugut teknikisht janë ende në luftë, sepse nuk u arrit asnjë marrëveshje paqeje ku Gadishulli u nda në vitin 1953. Zyrtarët e Veriut kanë deklaruar se do të ndërpresin plotësisht edhe kanalet e komunikimit ushtarak.
Kim Jo-jong, motra e udhëheqësit të Koresë së Veriut, Kim Jong-un, kërcënoi javën e kaluar se do të mbyllte zyrën nëse Korea e Jugut nuk ndalon grupet e dezertorëve që dërgojnë fletpalosje në veri. Ajo është shprehur se fushata e fletpalosjeve ishte një veprim armiqësor që shkelte marrëveshjet e paqes të bëra gjatë samitit të Panmunjom në vitin 2018. Nuk dihet nëse këto vendime janë marrë nga lideri komunist i Koresë së Veriut, pasi për të ende nuk dihet nëse është gjallë apo jo. Mediat ende aludojnë rreth Kim Jong-un, pasi kohët e fundit ka qenë motra e tij që ka marrë vendime, por nuk dihet se nën urdhre të kujt ka vepruar. Hera e fundit që Kim doli në publik ishte në datën 1 maj, që përkoi edhe me ditën ndërkombëtare të punëtorëve, ku lideri komunist uroi një fabrik pleu. Mendoi se Kim Jong-un mund të ketë inskenuar vdekjen e tij për të vënë në provë besnikërinë e rrethit të tij të brendshëm. Ende sot nuk dihet se çfarë ndodh brenda mureve të Koresë së Veriut, pasi u bë rreth një muaj që lideri koreano-verior nuk del më në skenë. Njeriu Homo sapiens ka jetuar në Ballkan më herët nga sa mendoi deri tani në të gjithë kontinentin ton. Në një shpellë në Bullgari janë gjetur gjurmë që tregojnë se gadishulli ynë ka qenë i banuar që para 46.000 vjetësh. Gjenden gjurmët më të lashta të Homo sapiensit në Evropë. Paraardhësi ynë jetonte në Ballkan 46.000 vjet më parë, pikërisht kur kontinenti ynë ishte i njeriut neandertal dhe me sa duket, bashkëveprimi mes dy specieve ka qenë më i gjatë se ç'mendoi, duke patur parasysh që njeriu neandertal nisi të zhdukej rreth 6.000 vjet më pas. Në një shpellë të Bullgarisë, që shpesh ka qenë objekti i ekspeditave kërkimore, janë gjetur enë, kocka, dhëm njeriu, por dhe bijuterie se dhe të tjera të jetesës së atëhershme. Kësaj here kërkuesit kanë analizuar të dhënat e ADN-s dhe kanë arritur të saktësojnë kohën me anë të metodës së datimit kronologjik me karbon. Rezultati flet pikërisht për këto gjurmë të lashta njerëzore, ishin të species Homo sapiens dhe datojnë përafërsisht 46.000 vjet më parë. Në shpellë janë gjetur një sasi e madhe sendesh që tregon për një qëndrim permanent të një tribuje, ndërkohë që edhe vitin e kaluar në Greqi u gjetën gjurmë të një tjetër Homo sapiens që u datua 210.000 vjet më parë, por ekspertët shpjegojnë se ajo provë nuk tregon për një ngulitje të kësaj race në kontinentin ton, pasi edhe kushtet klimatike në atë kohë ishin shumë të ashpra, gjë që Homo sapiensi nga Afrika nuk mund ta përballonte. Zbulimi është publikuar në revistat shkencore Nature dhe Nature Ecology dhe Evolution. Përveç bizneseve që janë në krizë, si pasojë e pezullimit të aktiviteteve, edhe artistët po hasin vështirësi për të përballuar jetesën. Balerinët në Londër kanë zgjedhur rrugën për të performuar pasi teatrot dhe skenat prej kohësh janë të mbyllura. Pezullimi i shfaqjeve, përfshirë edhe ato të baletit, ka bërë që disa balerinë të gjejnë mënyra alternative për të ushtruar profesionin e tyre. Ata kanë performuar në rrugët e bushaticore të Londrës nën tingujt e Rolling Stones. Sipas Akademisë Mbretërore të Baletit William Blackwell, ky projekt është krijuar për të treguar se Covid-19 ka sjellë humbje shumë të mëdha edhe për artin. Kërcimtarët dhuruan spektakël jo vetëm në Londër, por në plazh dhe përpara institucioneve qeveritare. Balerinat kërcyen nën tingujt e disa prej hiteve të famshme të Rolling Stones, përfshirë edhe këngën e tyre më të fundit Living in a Ghost Town, të publikuar në prill të këtij viti. Ata performuan edhe përballë teatrove të famshëm të Londrës, si Shakespeare Globe, The Royal House Opera dhe The Royal Albert Hall. Ky projekt është drejtuar nga partnerët e këngëtarit The Rolling Stone, Mick Jagger. Organizatorët janë shprehur se kjo gjë është bërë për të treguar se si teatri, kinemaja, por edhe shfaqjet e baletit janë duke përjetuar krizën më të madhe ndër vitet e fundit. Projekti synon të mbledh fonde për aktrimin për të tjerët, një organizatë bamirëse që ka për qëllim të mbështesë punonjësit e teatrit. Ndjekim edhe një blok me lajme nga bota e showbiz. U tha se po shkonin drejt divorcit, por çdo fjalë është hedhur poshtë nga çifti Kim Kardashian dhe Kanye West. U desh ditëlindja e Kanit që ajo të bënte disa publikime vërtet romantike për partnerin. Kim ka postuar një foto të vjetër ku kishin mësuar se të bëheshin me fëmijë. Një fakt interesant për këtë fotografi. Sapo kisha zbuluar se isha shtatzan me North dhe e detyrova Kanin të fluturonte nga Londra për paraqitjen e koleksionit të Kardashian, sepse isha e tmerruar. Por të qenit pranë meje më dha dhe më shumë forcë, u shpreh Kim në Instagram. Mediat roz disa ditë më parë publikuan lajme se Kim Kardashian ishte larguar nga shtëpia për shkak të mosmarrveshjeve. Sherrët e para mes çiftit filluan gjatë karantinës, ku Kim ankohej se Kani nuk e ndihmonte as pak me punët e shtëpisë dhe në mbajtjen e fëmijëve.
Të gjitha mbajnë mend serialin e famshëm për adoleshent, Rebeldet, i cili kryesonte lista si një ndër më të shikuarit. Aktorët kryesor Mia Colucci, Miguel Arango, Roberta Pardo, Diego Bustamante, Lupita Fernandez dhe Giovanni Mendes u bën shumë të dashur për adoleshentët, saqë filluan të kopionin stilin dhe veshjen për të ngjësuar sa më shumë me ata. Një nga personazhet më të famshëm të serialit, Roberta, emri i së cilës në serial ishte Dulce Maria, ka dhënë lajme se do të bëhet nën. Në mes të këtij kaosi dhe pasigurie në botë, dua të ndaj me ju një lajm shumë të bukur. Jam shtatzan. Unë dhe Paco do të bëhemi prindër, shkruan aktoria në postimin e saj. Ky është fëmia i parë për Robertën. 35 vjeçaria meksikane u bë e njohur për publikun që të viteve 2004-2006. Marta Kaufman, e cila së bashku me David Kran, të cilët ishin krijuesit e një ndër serialeve më të bukur dhe më të shikuar, atë Friends, ka treguar se çfarë do të bënte ndryshe nëse do të kthehej pas në fillimet e karrierës. Sipas Vanity Fair, ajo do të bënte më shumë nëse do ta kthente kohën mbrapsht, duke ndërfutur në seriale dhe aktorë të tjerë të famshëm. Kaufman është shprehur se brenda serialit do të donte të kishte më shumë diversitet, ku brenda tij të interpretonin personazhe afroamerikane dhe aziatiko-amerikane. Friends u transmetua nga viti 1994 në 2004 dhe në shkurt u konfirmua një rikthim i këtij seriali, por ende nuk ka një datë eksakte se kur do të fillojë transmetimi për shkak të pandemisë Covid-19. Të nderuar teleshikues, këtu kemi ardhur në fund të këtij edicioni. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.